ishte një herë? Mendoj që është një nga eksperiencat më të bukura që mund të... Do me thënë që çdo kush nga ne duhet ta përjetoj. Pozitiviteti, vetë energjia e këngëtarëve, grupit, pastaj 70,000 njerëz aty që ishte stadiumi plot. Ishte shumë e bukur. E prisi që tishtë në këto përmasa? E prisja, sepse momentin kër unë kam prerë biletat, unë doja një nga datat më përpara dhe nuk e kapa dot. Ishte atëre që në këto orë do shiten biletat online, duhet të mbaje radhën, unë e mbajta radhën, 6 orë nuk kapa bileta. Dhe një 6 orë në radhë për një bilet të Coldplay? 6 orë një para kompjutrit, komplet e stresuar. Wow! Fase e çmendur e meriton, si novk, për Coldplay. E çmendur në përgjithësi. Dhe ditën tjetër pastaj, ata tha në rrjetet sociale që do shtem dhe një datë tjetër në Milano. Dhe nuk mund ta humbja, dhe në momentin që kam kapur biletat, i kapa, dhe isha në zyrë, në punë për tita, dhe dridhesha kështu, vetëm i kam prerë vjet në 25 gusht.